rise together. From the mountains high to the city glow, every voice matters. Let the power show. Together we're the river, let the current flow. We got the fire, it's burning high. This is our time, the spark won't die. We rise together, stronger than ever. Step by step we'll march forever. Clap your hands to the beat, it's clever. We rise, we rise, we rise. We rise. Who's got the dream? We do. We do. We do. Who's got the strength? It's me and you. We do. We do. Raise your voice, let it echo through. We are the many. That's what we do. Whoa, we do. Whoa, we do. Feel the rhythm of the streets tonight. Hands in the air. Let's claim our right. One voice, one heart, one fight, alright. We rise together, stronger than ever. Step by step, we'll march forever. Clap your hands, feel the Përshëndetje Mitrovic. Të dashur mbështetës dhe aktivist të Partisë Demokratike të Kosovës. I nderuar kryetari i degës PDK-s në Mitrovic, zoti Arjan Tahiri. I nderuar kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, kandidati ymë për kryeministër dhe kryeministri i ardhshëm zoti Bedri Hamza. Të gjithë ju të pranishëm, mirë se keni ardhur në këtë tubim të Partisë Demokratike të Kosovës këtu në Mitrovic.
Sot jemi mbledhur së bashku me besim dhe vendosmëri për të dëshmuar se Kosova meriton më shumë. Si parti shtet formuese dhe shtet ndërtuese me ekipin më të mirë dhe programin më konkret për zhvillimin e vendit, ne jemi gati t'i themi stop krizës dhe bashkë me qytetarët ta ndryshojmë Kosovën. Për të hapur këtë mbrëmje, kam kënaqësinë ta ftoj në skenë nikoqirin e këtij tubimi, kryetarin e degës PDK-s në Mitrovic, zotin Arjan Tahiri. Të dashur qytetarët Mitrovicës, mirë se keni ardhur sot në këtë tubim shumë të veçantë për qytetin e Mitrovicës, për Partinë Demokratike të Kosovës, po mbi të gjitha për shtetin e Kosovës. I dashur kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës dhe me mbështetjen e qytetarëve të Mitrovicës dhe qytetarëve gjithandej Kosovës dhe me mbështetjen e Zotit, kryeministri i jashtëm Petri Hamza. Të nderuara familje të dëshmorëve, të nderuar veteranë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të nderuar burra, gra, personalitete që keni kontribu për qytetin e Mitrovicës dhe për Kosovën, i nderuari Baca Ismet Veseli, i nderuar familje Veseli, të nderuar kandidate dhe kandidat për deputet prezent sot, mirë se keni ardhur në qytetin e Mitrovicës. Dua të flas sot dhe t'ju drejtohem juve të dashur qytetarë të Mitrovicës, jo si politikan, por si djalë e si qytetar i qytetit Mitrovicës. Secilat pol zgjedhje kanë qenë të rëndësishme, kanë qenë të veçanta dhe kanë qenë që na kanë bashku, na kanë organizu, jemi organizu bashkarisht me qëllimin që me mbërri rezultatin më të mirë për Partinë Demokratike të Kosovës dhe në vazhdimsi qytetarët e Mitrovicës, Partisë Demokratike të Kosovës i kanë dhënë mbështetje për çka po du me shpreh mirënjohjen edhe falënderimin për secilin votues të Mitrovicës dhe gjithandej Kosovës në secilin periudhë që i ka besu Partisë Demokratike të Kosovës. Mirë po këto zgjedhje dhe kjo rrethon është më rëndësishme dhe më veçantë për faktin se nuk janë zgjedhje për Partinë Demokratike të Kosovës. Janë zgjedhje për vendin tonë, janë zgjedhje për Kosovën, sepse po e shohum që formacioni politik në krye me Albin Kurtin, që e qeveris vendin që 6 vite, në vazhdimsi është duke e degradu dhe duke e varfënu qytetarën e Kosovës dhe duke e dëmtu reputacionin dhe integritetin e shtetit Kosovës. Si rezultat i veprimeve ti, dhe i qasjes ti, autoritare, sot veni është në zgjedhje. Andaj, me shumë respekt të dashur qytetarët Mitrovicës, juve që jeni prezent këtu, ju kërkoj që edhe këtë ditë të diskutoni me miq e familjar që shijim duke botë gjithë, me bashkëqytetarë, me kojshi, në mënyrë që secili qytetar i Mitrovicës ta ndëshkoj me vot Albin Kurtin. Ta ndëshkoj me vot për shkak që 6 vite ka mbështet mjaftueshëm. Ai ka ardhur në pushtet duke thonë se nuk bëj negociata me Serbi. Edhe emrin partisë vet ja kalon vetëvendosje, si rezultati ka uzës ti jo negociata po vetëvendosje. Po prit ditës kur ka ardhur në pushtet. Jo që ka bo negociata, po ka bo dhe marrëveshje që janë duke dëmtu vendin tonë. Ka thonë nuk flas me Serbi, pa kërku folje, pa i kthyer pagjetnit. A na u kanë kthyer pagjetnit? A ka kërku folje Serbia? A ka diskutu me Serbi? Ka bo dhe marrëveshje. Po e përmenit fundin që është duke dëmtu sot, po ka me dëmtu shumë nesër shtetin e Kosovës, ligji i shtetësisë. Kjo na rrezikon që me u mbipullu me qytetar serb Kosova dhe mas 20 vjetë, 25 vjetë
gjenerotave tashme me avlon Kosovën në krizën më të madhe politike për shkak që mundet me mbi popullu me qytetarë serb, edhe kryeministrin e Kosovës në zgjedhjet lira demokratike munden me fitu serb përmes procesit demokratik edhe zgjedhjeve të lira. Si rezultat i ligjit shtetësisë. Sigurisht që na nuk do të ndalemi dhe do të vazhdojmë të angazhohemi maksimalisht në mënyrë që ta arrijmë shumicën parlamentare dhe ta anulojmë këtë ligj që dëmton të ardhmen tonë, të ardhmen e fëmijëve tonë, të ardhmen e vendit tonë. Ka thonë, komi bo 160 qerdhe. Ka thonë, komi maru banesat sociale. Që një ri e re, kur të martohet, me ardhën shtet, me morë banesën edhe me shku me jetu. Ku janë ato banesa? Ku janë ato qerdhe? Ku janë ato projekte infrastrukturore për cilat ka folë shumë? Ka thonë kome bo bashkimin kombëtar, po shoh këtë burra që kanë familjarët e vetë tronë, po shoh burra e gra që janë edhe invalid të ushtrisë lirimtare të Kosovës, një pjesë e madhe juve janë edhe veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Qëllimi jo ka qenë bashkimi kombëtar. Na ka pëlqy neve ka uza kur ka folë për bashkim kombëtar. Ne e kena ditë që është të mashtru. Po ma shumë kam besu që mundet me bo. Le që së më rri bashkimi kombëtar. Po as tem, as laf nuk e bën bashkimin kombëtar, na ka largu prej Shqipërisë, e nënën tjetër e ka rrit importin që një kuj rëzeke kamionat me Serbi. Pro kjo është manipulimi tjetër i tij në vazhdimsi që ka bo këtë 6 vite. Ka fol për çmim të bukës, për çmim të vojit, për çmim të ujit, për kostot lartë jetesës. Jem pajtu që ka nevojë me pas politika fiskale zhvillimore më të mirëfillta që e rrisin mirëqenien e qytetarëve të Kosovës. Aja ka hek të vëshën bukës, aja ka hek të vëshën millit, aja ka hek të vëshën ujit, a ka bo veprime në këtë drejtim që me pas kostën më të vogël qytetarët e Kosovës, për kundrazi. Vojnë e paguajna ma shtrejt, bukën ma shtrejt, mishin ma shtrejt, krypen ma shtrejt, millin ma shtrejt, edhe një mësës, një ushtori fizikës, një punëtor në sektorin privat. Me një pagë 500, 600, 700 euro, sot nuk mundet me mbyll muajin, si rezultat i kostës lartë jetesës që është duke u rritur në vazhdimsi. Manipulim tjetër i tij klasik. Ka fol edhe për shumë projekte tjera. Ndërsa në anën tjetër, nuk ka bo kërgjë, ndërsa në anën tjetër, prej ditës parë, kër është në pushtet, ka prodhu drama. Me nënë shkurt, e kanë votu në Mitrovicë edhe kanë votu krejt Kosovën, të thonë, e ka shliru Mitrovicën. Pro, ka bo drama me Mitrovicën. Edhe pej krejt tyne ka uzav që vorën në pushtet, e ka zhvendus vëmendjen të Mitrovica. Jam krenar edhe se cili për juve jeni krenar që Partia Demokratike e Kosovës e ka vendus edhe pikën 1 edhe pikën 31, edhe ka kontribu në forcimin e integritetit dhe sovranitetit të Kosovës. Betejën e Bojskës ka tentu me bo më të lavdishme se so beteja të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kush e ka udhëheq betejën e Bojskës? Veteran i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kush janë konë ata polic? Fëmijë dëshmorëve, fëmijë veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kush ka qenë qaja polici? Kush ka qenë qaja polici? Polici që ka themelu Hashim Thoqi me Bedri Homzën edhe me formacionin më të mirë që ka qeverisë vendin bashkë me Partinë Demokratike të Kosovës, e kanë financu, e kanë trajnu, e kanë antarësu në organizata ndërkombëtare edhe kanë përgatit që me bo aksione gjithandej Kosovës edhe me luftu krimin organizum edhe të komo vazhdu me luftu krimin organizum në vazhdimsi se cilën vetë shumë e ma shumë. Po nëse flosëm për pojena politikë rrëdhë Bojskës, po du me përmen edhe një. Pse nuk e kënë zonë Radonqiqin? Pse e kënë lonë krye kriminelin Radonqiq 20 km prej teritorit Kosovës me shku këtë daldole veti 30-35 të në kom, tupi cigaret, tupi uj e nuk e kënë zonë.
20 metra kriminalin me post territor të Kosovës do të menzon. Le mo 20 kilometra. E kena po ndrën, e keni po krejt. Në Mitrovic pe përmenin një projekt. E ka nis Kadri Veseli me Bedri Homzën, ku pos fotin me kon aty, e kam fjollën për stadionin Adem Jashorin, mesin e shumë projekteve që i kanë realizu. E ka nis në 2018, edhe mëni me hi në internet, gjeni edhe lojmet edhe fotografit. 2018 e ka nis, sot nuk u kry, 2026. Ka pos më përfundu në vitin 2022. Flet ka pak për kostët shtrejt projekteve. Adem Jashorit ja ka dyfishu goti kostën, edhe apet nuk e ka kry. E ka morë me një kosto kontrolën e nënshkrume, nuk e ka rrit dinamiken, për kundrazi ja ka rrit vlerën e financimit, edhe prap stadioni Adem Jashori është i papërfundum. E veç një projekt madh tjetër për përmeni që në Mitrovic e ka bo Kadri Veseli prap me Bedri Homzën është Universiteti Sopoletini, që është pej më të mirëve në Ballkan. Çka ka bo Masnon Shkurtit? Masnon Shkurtit e ka prodhu krizën politike me kryetorin e kuvendit. E ka pos numrin e votave mjaftueshëm që opozitën nuk e kalon me e bo, bashkëpunim me opozit nuk ka bo, nonën tjetër u barikadu edhe ka tentu me imponu qosje ti. Çka u diskutu në tavolinat tona edhe në Mitrovic këtë Kosovën? Po blok opozita, po blokon opozita. Kofaj opozita, kofaj opozita. Çfarë do bie kjo temë për qytetarët e Republikës Kosovës? O zotni, ti ki 50% votave. Ti ke fitu me bo bashkimin kombëtar, me nol negociatat me Serbi, me shti Serbin me kërku folje, me zbord rostin e Astrid Dehorit, me bo kostën ma tjet, me ullë çmimin e energjisë elektrike. Po, në këtë formë, pe manipulon qytetorin. Edhe që të është përgjigja, të aja pyetja që të impedim që kur gjus ka bo. Po ku pe i merë votat, pse po i merë votat. Po i përdha që të fusha tira, betejës politike, edhe pe ja merë vëmendin qytetarëve, edhe nënën tjetër e ka nivelin e propagandës ekstremisht avancum. E kem përjetu në Mitrovic. E kum përjetu 20 muaj në lëkurën te me dhone. Mon propagandë vazhdueshme, edhe jo që më keni mbështet mu ngol lokalin Mitrovic edhe në zgjedhje, edhe secili personalitet, secila figurë respektume, secili njeri me një fuqi politike dhe me potencial për perspektivë që mundet me marrë pushtetin, me rreziku autoritetin e pushtetit, i bojnë linçime, propagandë e sulme pa as në nivel për më të ndryshmeve personale, familjare, për me degradu, për me nënçmu. Andaj në këto zgjedhje janë zgjedhje për Kosovën, nuk janë zgjedhje për Partinë Demokratike të Kosovës. Duhet mundol kjo qosje manipuluse e këtij njeri që populli i Kosovës ja ka vënë bekimin me mbështetjen më të madhe në herë. Po pavarësisht soi, ky ka abuzu, ky ka keqpërdor, ky nuk ka qeveris, ky nuk e ka asnjë rezultat, ky nuk ka prodhu kur gjë të horit të perspektivën në këtë vend. Njëjtën logjik është të e përdorur sot. Po mblokojnë për president këta, po mblokojnë ata. Po bllokon ai, po blloko ky. Sakte dy qytetarë i Kosovës, ti je zoti i shtëpisë, ti ke marrë mbështetjen më të madhe, ti e ki për detyrë me bo presidentin. Ashtu më thoshi me 33% për 2 ditë e bëjke presidentin. Se kish aftësi e kapacitet me i bashku krejt edhe me quvani për bora. Ndërum qytetarët të Mitrovicës nuk do të më nolë. Po pja bëjë i pyetje, se fjallën kryesore ka me posë kryeministri jashtë shumë emër të zotit, Bedri Homza. Për ja bëjë pyetje për me prezentu shumë sakt tendencën e ti manipuluse. Çka monin men këtë fushat? Çka mon men qytetari i Kosovës këtë fushat? Kur t'ja vëllo përgjigjet, keni mu bind që qështë është. Po këtu veprime i ka bo, këtu provokime i ka bo, veç për me hub vëmendjen prej statës reale. E monin men aksionin e policisë në Skenderaj, pa asnjë arsye. E monin men vendimin për mi dhon ka 100 euro personave që kanë nevojë për mbështetje financiare, blerje klasike e votës. E monin men 2 milionëshin për diasporën, me tendencën me e bo debatin vendor diaspor, opozit diaspor. Jo mëre,
secili njeri që është në diasporë është njeri që ka kontribuar për çit vend. Secili bashkëvendas, secili bashkëqytetar, secili familjar juni ditën kur u nis për më shku në diasporë, u nis me menen, me shku atje, me punu edhe minimu Kosovës. Ata janë njerëz të mirë, janë njerëz ndershëm, janë njerëz punëtor, edhe nuk mundet me na qit këtë farstote. Edhe e monin men një poezi, një vojzë të re në poshtre. Po që të 4 sene i monin men poshot. Çfarë do bie kanë këtu? Pse i monin men këtu? Se në qëtë forma i tenton me manipulu opinionin, me e prodhu një fushë tjetër politike, që është tërësisht e parëndësishme, pa dobishme për sotmen edhe për të nesërmen, edhe në anën tjetër me zhvendos vëmendjen, mungesën e rezultatin, abuzimi me paro publike, se 1 miliard euro kena ble rrymë për 5 vjetë. 1 miliard euro kështë maru një kek 3. Kush e ka ble atë rrymë? Po thotë se ka ble qeveria, po se ka ble qeveria, e kena ble na e kena ble qytetarët të Kosovës, se qatë pore bohem prej neve, prej tatimeve tona që i pagujna, po kush po fiton? Po fiton mafia energjetike. E ai është që aty të mafia energjetike, i ko aferat më të mëdha korruptive, abuzuse që 6 vjet, Kosova kthehet në rrugën e perspektivës veç tu e votu Bedri Hamza në Partinë Demokratike të Kosovës, edhe nolet ke qeverisja, nolet abuzime. Edhe për fund se në vazhdimsinë e tina me prodhu situata për me hub vëmendjen. Thej ke ko morë Kosovën në podrum me ujë deri në gjëst. Kjo Kosovën ju kom përgjigje për përgjigjen atë këtë prej qytetit Mitrovicës bashkë me juve. Kjo Kosovën e ka morë Mercedes 3 me qelca në dorë në derë të Brukselit atë Washingtonit. E ka morë Kosovën të hi Bashkimin Evropian edhe të antarësu NATO. Qatë jenalt e ka morë, me 116 njohje, antarësu me plët organizata ndërkombëtare. E prej progo të antarësu në BE e NATO, e ka këthy lot nëherë. Unë e ka këthy mropa të koha kur kem qenë para 25-6 vjetë. Musunalni, punoni bëne maksimumin. E di që e keni bo, e di që bëni, po Mitrovica duhet më unis edhe me dhonë mbështetjen me vot dilën, me dhonë mesazhin me vot, me pru mundësin edhe përgjithsin që Bedri Hamza më na prije edhe me udhëheq qeverinë ashme të Kosovës, qysh ka performu, qysh ka pos rezultate 26 vjet në karrierën e tij politike. Ju garantoj edhe im bindën tonë që kom e post edhe 4 vite të ashme si kryeministër i Kosovës, edhe për Mitrovicën, edhe për Kosovën, edhe për plan programin, qysh kom e qeveris, edhe shka kom e folë kryetori Bedri Hamza. Faleminderit shumë gjithëve. Të dashur aktivist dhe mbështetës të Partisë Demokratike të Kosovës. Mitrovica ka qenë gjithmonë qyteti një rëndësie të veçantë për Partinë Demokratike të Kosovës, një kontribuese e çmuar në rrugtimin tonë për ndërtimin dhe zhvillimin e shtetit. Mitrovica i ka dhënë PDK-s edhe kryetar partie, lider të dëshmuar si Kadri Veselin dhe Bedri Hamzën. Edhe në këto zgjedhje, Mitrovica i jep Partisë Demokratike të Kosovës kandidatin për kryeministër, njeriun e punës, të fjalës, profesionistin e shquar dhe me vizion, i cili prin listës së PDK-s në zgjedhjet e 7 qershorin. Zoti Bedri Hamza. Mimroma Mitrovic. I nderuari kryetar i Partisë Demokratike të Kosovës, Degani Mitrovic, zoti Arjan Tahiri, e nderuara familja Veseli,
të nderuara familje dëshmorëve, invalid, veteran, familja ime, të nderuara kandidate dhe kandidat për deputet, personalitete nga Mitrovica, gjithë ju të pranishëm, zonja dhe zotri. Është nderë, është natësi, që sonte në këtë mbrëmje të bukur jemi në qytetin e bukur të Mitrovicës Buzivrit. Jemi në Mitrovicën e heronëve, jemi në Mitrovicën e dëshmorëve, jemi në Mitrovicën e intelektualëve, jemi në Mitrovicën e artistëve, jemi në Mitrovicën e sportistëve, jemi në Mitrovicën e muzikës, jemi në Mitrovicën e rokut, jemi në Mitrovicën e Kadri Veselit, jemi në qytetin tim, jam në shtëpinë time. Jam në shtëpinë time, me njohje për qytetin që me formoj, për secilin prej jush që me besoj, për rrugët, lagjet dhe çdo familje që me mësoj se çfarë do të thot të shërbesh me nder. Jam i nderuar që jam qytetar i Mitrovicës. Jam i nderuar që për vite me radhë po ta nderin të jem kryetar i juaj. Kam qenë me ju në ditë e mira, kam qenë me ju edhe në ditë vështira. Dhe sot, para jush, jam po aj i njëjti. Nëse me keni besuar për Mitrovicën, me mirësjellje e kërkoj besimin e juaj që të me besoni edhe për Kosovën. Do t'jem kryeministër i çdo qytetarit Kosovës, sepse Kosova është më e madhe se çdo parti dhe më e rëndësishme se çdo interes i ngushtë. Kosova, qytetarët e dashur, nuk është mirë. Ne lëvizëm gjithandej Kosovës. Jemi në fund fushatës. Kemi qenë në qytete dhe fshatra. Kemi taku njerëz të moshave, gjinive të profesioneve të ndryshme. Kemi taku njerëz të moshuar, pensionistë, të cilët përballen me dilemen, a t'i blejmë ilaçet, apo na ngelet diçka nga pensioni jonë që mund të mbyllum muajin me muaj. Kemi taku vajza dhe djemtri, cilët përballen me dilemen, se pas përfundimit shkollimit, a do të kenë mundësi që të gjejnë vend punën në Kosovë, apo e vetmja shpresë është emigrimi. Kemi takuar njerëz me probleme shëndetësore, cilët i randon dilema, a do të mund të marrim trajtimin shëndetësor në Kosovë, a do të kërkojmë dhe duhet kërkojmë shërim jashtë vendit, cila është kosto financiare dhe a mund të ambulojmë. Çka kemi po gjatë këtyre viteve? Kemi po drama, kriza, polarizime. Kemi po sulme ndaj opozitës, sulme ndaj medjave, sulme ndaj shoqërisë civile, sulme ndaj çdo gjëje që s'mendon si Zoti Kurti dhe lëvizja vetëvendosje. Kosova është në krizë. Dhe për këtë qëllim, slogani i Partisë Demokratike të Kosovës është Stop krizës, ndrysho Kosovën. Qeverit mbaten me rezultate, mbaten me të arritura. Në fund mandatit, pas 4 viteve, e kësaj radhe pas 6 viteve, në qeverisje, bon pyetjet e drejta dhe legjitime, cilat janë projektet me cilat identifikohet një qeveri. Është përfundu rruga Prishtinë-Pej, rruga Prishtinë-Podujev, rruga Prishtinë-Gjilan,
rruga Dolxhakov, rruga Prishtinë-Mitrovic, Hekurudha Honi Elezit Leposaveç, sa shkolla, sa spitale, a i nrrit pagat, a i nrrit pensionet, o përmisu standarde jetesës qytetarve. Ne ballafaqohemi çdo ditë me çmimet larta. Çmimet janë rrit 30-40%. Ka çmime që janë rrit edhe 100% se çmimi i energjisë elektrike. Pagat kanë ngel njëjta, standardi i jetesës qytetarëve të Kosovës çdo ditë më tepër po varfrohet. Kjo situatë duhet ta ketë një fund, sepse qeveria që do ta udhëheq Partia Demokratike e Kosovës do ta kthen Kosovën ka e mbara dhe ka rruga e progresit. Ku janë investimet në energji? Pse u ndërprej investimi amerikan në Kosovën e re? Pse u refuzu projekti i gasit? Me kanë me u lidh Kosova nëse s'ka partneritet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I ka dy zgjidhje. Ose me ngel pa furnizim energji elektrike dhe pa siguri energjetike, ose me u lidh me gaz nga Rusia. E jo, Kosova është me Amerikën. Nuk tham që nuk kanë punuar kur gjë. Se po i përmendin ja dy projekte që mundet më identifiku kja qeveri. Është ura e Staradronit edhe sfundi voda e Lupqit. Partia Demokratike e Kosovës garon me një program të matshëm, zbatueshëm, konkret, që i adreson nevojat e qytetarëve të Kosovës dhe prioritetet e Kosovës. Garon me një ekip, e cila është garanca më e vlefshme që ky program i Partisë Demokratike të Kosovës do të zbatohet suksesshëm. Prioriteti jonë kryesor është zhvillimi i qëndrueshëm ekonomik. Pa zhvillim qëndrueshëm ekonomik, nuk mund të ketë shtet të qëndrueshëm, nuk mund të ketë arsim, nuk mund të ketë shëndetësi. Po flas prej Mitrovicës për ekonominë, po flas për qytetit të minatorëve, po flas për ish qytetit më të zhvilluar industrial. Prandaj, ne do të krijojmë kushte për bizneset. Ne nuk i sulmojmë bizneset, ne i respektojmë, se punojnë për veti, punësojnë njerëz, paguajnë tatime, paguajnë paga dhe do të krijojmë kushte përshtatshme dhe ambient miqësor për bizneset. Përmes rritjes ekonomike do të rritet buxheti i shtetit. E kur të rritet buxheti, po Partia Demokratike e Kosovës ka me rrit pagat 50%. Për gjithë. Edhe për mësues, edhe për arsimtar, edhe për profesor, edhe për personel shëndetësor, për mjek, për polic, për zjarfiks, për ushtar, për gjithë shërbys civil, për mbi 90.000 njerëz që realizojnë paga përmes buxhetit Kosovës. Kemi rrit pensionet, 50%. Do të rrisim pensionet për gjitha kategoritë që realizojnë paga pensione përmes buxhetit Kosovës. Për disa kategori edhe më tepër. Filloj me familjet më meritore, familjet e dëshmorëve. 50% rritje të pensioneve dhe njohje të drejtës. Aq dëshmorë sa ka një familje, aq pensione. Nuk do të jenë të privuar dhe nuk do të detyrohen të zgjedhin mes pensionit të dëshmorit apo pensionit moshës. Pensionit dëshmorit është një lloj mirënjohje, nuk është ekuivalent i asaj na çka kanë dhënë ata për shtetin. Është një lloj mirënjohje e shtetit për kontributin e këtyre familjeve. Pensioni moshës është e drejtë që ja garanton ligji. 50% rritje pensioneve për invalid, rritje pensioneve për veteran dhe njohje të drejtës për të punuar pa ju cenu e drejta në pension. Rritje e pensioneve për gjitha kategori tjera, po në qeverisën e PDK-s, mandatin e ardhshëm, nuk do të ketë pension më të vogël se 300 euro.
shëndetësi me pacientin në qendër, borna plota, zgjerim i listës nga bornat i listës esenciale dhe furnizim i vazhdueshëm, bornat mjaftueshme për pacientët me smundje kronike, sigurimet shëndetësore, jo vetëm ligji, po zbatimi sigurimeve shëndetësore, se ligji është që prej vitit 2014-2015, po ne garantojmë zbatimin e sigurimeve shëndetësore që qytetarët e Kosovës të mund t'i marrin shërbimet shëndetësore në institucione publike, private, trajtim jashtë vendi, pa pas borën dhe ngarkesën e aspektit financiar. Arsim modern për nevojat e ekonomisë tregut, digitalizim i sistemit arsimor, fond për bursa, 30 milion euro fondi për bursa vitin e parë mandatit ku asnjë re apo i ri mos ngelet pa përfunduar studimet si rezultat i mungesës së mjeteve financiare. Për çiftet e reja, e di që ende, edhe pse në mandatin tim është rinovu qerdhja, ndërtu disa qerdhe, është në përfundim edhe një tjetër. Po edhe një punë që se kanë kry këta. E kemi dhonë parcelën të shkolla mesme teknike. E kanë fillu një qerdhe para një 4 vjetëve. Jam optimist se na e morëm e kryna se këta nëse vazhdojnë në një 4 jo vynë. Për çiftet e reja, do t'i subvencionojmë dallimin e pagesës për fëmijë mes qerdhes publike dhe private për shkak të mungesës së kapaciteteve në qerdhet publike. Do të rikthejmë dhe do të ndërtojmë kapacitetet të reja energjetike, edhe mbi bazën e Thëngjillit dhe projektin e gasit, duke përfshi edhe energjinë e rinovueshme. Do të investojmë trepç, jo fjalë, do të investojmë dhe do të rivitalizojmë trepçen dhe ndërmarrje tjera publike. Do t'i përfundojmë rrugët ekzistuese, do t'i ndërlidhëm autostradat, do t'a modernizojmë hekurudhen. Për mi bo këto, neve na nevojitet për krahja juaj. Unë besoj në votën e juaj, që shkum besu gjithmonë. Por po ju lës që deri në dilën me fol me gjithë misht, shokët, familjarët e juaj, dhe me i bind që do të me votu Partinë Demokratike të Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës garon me super kandidat, me një ekip shumë të mirë. Gjithë lista PDK-s është listë për kandidatëve dhe kandidatëve më të mirë që i ka ndonjë listë. Votoni gjithë kandidat që ju i preferoni, po sonte nuk e pash që ju përmen emri kandidatëve nga Dega e Mitrovicës, po ju përmen jonë. Zoti Arjan Tahiri, kryetari i Degës, profesori Miftar Kurti, profesor, njeri i respektuar, ish ushtari ushtrisë ligjore të Kosovës, ish pjesëtar i trupave mbrojtëse të Kosovës, shkrimtar, mbi gjitha njeri mirë. Kujtim Demiri. Një profesionist, një burr me shumë vlera, një familjar i mirë, ky garon me vlerat e veta, po si vlerë shtesë është dhe djali doktorit Shaqir Demiri. E kem Artan Behramin. Ishtë deputet e memën Zotit edhe ndimin e juve prap deputet i Kuvendit të Republikës Kosovës, këshilltar disa pozita dhe sfundit pozitën në kabinetin e presidentit Hashim Thaçi. Ka
plot këto që janë nga komunat përreth, nga gjithë Kosova, i keni 10 vota, ju përdorni votën për secilin se kudo që qitni votën nuk gaboni. Vesh një mos e harroni. Unë kam numrin 125. Qito mos e harroni. Unë jam krenar, jam i privilegjuar, po e ndi edhe borën e përgjithësisë, se i takoj një partije, e udhëheqin një parti, cilën e kanë themelu burrat mëdhejt këtij kombi, cilët para partisë e kanë themelu dhe kanë udhëheq projektin më të suksesshëm politik dhe ushtarak në historinë e Kosovës, ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Prandaj, për me gëzu miqton presidentin Hashim Thaçi, kryetarin Kadri Veseli, Bacen Jakub, kështu mënyrë festive, mënyrë masive, të dilen, mëngjes, me dol, me votu, Partinë Demokratike të Kosovës, numrin 125. Faleminderit shumë, suksese. Faleminderit.